Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Fillimisht nëpërmjet titujve në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton dhe më pas në telefonin ton të përbashkët 052 50 2200 kemi mundësinë të sjellim këtu informacionet më të freskëta nga jeta jone përditshme. Gazeta Panorama sjell titull Plani ndërkombëtar. Goditje re ndaj bandave. Cameron vjen sot në Tiranë. Agenda dhe mesazhet. Ish-kryeministri britanik David Cameron, aktualisht sekretar shteti për çështjet e jashtme në qeverinë Sunak, pritet të vizitojë sot Tiranën. Cameron do të takojë krerët e lartë të shtetit, ministrin e jashtëm Igli Hasani, kryeministrin Rama dhe presidentin Begaj. Kryediplomati Cameron do të shpallë një program të ri për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar në Shqipëri. Ministria e Brendshme ka njoftuar gjithashtu një plan ndërkombëtar për të luftuar imigracionin e paligjshëm me 19 vende që marrin pjesë në këtë nismë. Përfshirja e Shqipërisë në këtë plan tregon rolin e saj aktiv në adresimin e çështjeve globale të emigracionit. Mikrokredit. Guvernatori propozon ligj të ri për mbrojtjen e qytetarëve. Kontrollet mbi subjektet. Genti Seiko, seancë dëgjimore në Kuvend. Normat e interesit janë ulur 3 herë. Refuzoi vettingun, shkarkohet kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ina Rama publikon vendimin. Alfred Balla, 15 vite jashtë sistemit të drejtësisë. Zbardhen emailet. Nuk më duhet rivlerësimi, nuk jam magjistrat. Këshilli, kolegji posaçëm i apelimit, i ndalohet emërimi. Reagon Alfred Balla, do t'i drejtohem Strasburgut. Anketimi vjetor, korrupsioni shumë i përhapur, IDN sërish në rënje besimit e politika. Pensionet, koeficientët e rinj, si do të ndikojnë të skema për logaritjen. Një opinion nga Ekrem Spahiu mban titullin Riorganizimi mbretërorëve, domosdoshmëri historike. Koha e artë e sigurisë qytetare, fizike dhe ekonomike, që gëzoi populli shqiptar në kohën e mbretërisë, nuk duhet mbetet thjesht si çështje nostalgjie. Ajo është në radhë të parë pikë referencë për të ardhmen. Mbretërorëve nuk ju lejohet të jeni indiferent përballë realitetit të rëndë politik, ekonomik dhe social të Shqipërisë, shkruan Ekrem Spahiu në faqet e gazetës Panorama. Nga Edison Ypi, bëhet shkrimi Ik në Mamuras, si gjithmonë befasues me stilin e tij. Jeta vetëm e ledhatime, përqafime, puthje, pjerdhja, ahengje, nuk është jetë, është ferë. Ik diku ku ndodhin vakira serioze, të vërteta, të egra, për të shishme, madje të bukura. Ik ku ndodhin vrasje, në Mamurës. Ik në Mamurës, këqyre nga afër çfarë ndodhi, ku ndodhi dhe si ndodhi para 100 vjetëve, shkruan Edison Ypi në shkrimin e ti Ik në Mamurës. Në përmjet këti shkrimi, vinë realitetet tona. Nga Besim Drejgjoni, bëto e shkrimi Na prin martirët në rrugën e paqes. Mirënjohje për Monsignor Angelo Massafrën, për kontributin e madh që na dha në ruajtjen e kujtesës dhe dokumentimin e krimeve të komunizmit. Në këtë shkrim, Besim Drejgjoni nënvizon, ju bët bashkëpunëtor me ne të vuajturit e diktaturës. Mësimet e tua, vizioni juaj i së vërtetës, së paqes e të lirisë, do të ngelet postulat për ne. Kërkesa juaj që të dënohen krimet e komunizmit, ishi një këmban për të vërtetën, pa të cilën ne nuk mund të ndërtojmë sistemin e vlerave, sistemin e qytetarit të lirë, por dhe një këmban dhe papërgjegjshmërisë së politikanëve shqiptarë, që në vend që të dënonin krimin, ju bashkuan heshtjes ndaj krimit. Heshtja e tyre vret një lloj si plumbat e xhelatëve të diktaturës dje, shkruan Besim Drejgjoni në faqet e gazetës Panorama. Nga Alda Mehmeti po të shkrimi pse proteston vetëm kisha katolike. Në faqen e parë të gazetës Panorama, një dosje sjell titujt Rëzoje në janverin, do jemi besnik nga Jugoslavis, letrat e Koliqit për Titon pas prishjes së miqësisë në 1948, si i shpëtoi jetën Petro Markos pas arestimit. Nga Besnik Dizdari, bëto shkrimi Shqipria befasuese, nga Giovanni Amilota dhe Marco Bagosi, sporti shqiptar nga 1930 deri në Ganefo, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, SPAK, struktura e posaçme antikorrupsion, mban Berishën brenda, ka thyer 3 herë masën e sigurisë.
Prokurorët e posaçëm kanë konstatuar se ish kryeministri Sali Berisha ka thyer masën e sigurisë arrest shtëpie të caktuar nga gjykata, pasi ka lejuar persona të tjerë në banesën e tij në kundërshtim me vendimin e gjykatës. Tre raste ka konstatuar SPAK në thyerje të masës së sigurisë. Avokati i popullit në 2023-shin u thellua varfëria. Në burgje ka mbi popullim dhe mungesë ushqimi. Erinda Balanca, kemi bërë raportin e fundit për minimumin jetik në vitin 2019. Të dhënat ndryshojnë vit pas viti. Nuk kemi pasur ndryshime të reja negative për të bërë një raport tjetër. Parlamenti duhet të miratoj formulën si do të llogaritet minimumi jetik. Nga Frokçupi bëtohet komenti pse nisi e keqja në vitet 90 sipas Amerikës. Çfarë ishte ai Kobi Zi që na erdhi me flatra të bardha, gjasë me demokraci dhe i shkaktoi vendit të keqja më të madhe deri më tash. Deri më sot, sa herë është folur për Partinë Demokratike, edhe në ekrane, është folur si mbi gastarën e thyer, sikur Partia Demokratike të ishte shenjtore. Në fakt u kthye në djallin më të madh për fatet e njerëzit. Tani po e thot hapur edhe vet Amerika që i dha një dorë krijesës optimiste të vitit 1990. Partia Demokratike asaj kohe të keqe tashmë po prek fundin. Sa më shumë pjestohet, aq më e vogël bëhet e keqja, shkruan Frokçupi në artikullin e tij ku nënvizon. Mira njerëz bëjnë pyetje se çfarë ndodhi me të keqen që duart trokitëm. Ndodhi para syve të gjithëve. Disa u kthyen në xhelat të tjerëve dhe shumica viktima. Tani më viktimat kanë gjetur rrugën e tyre. Shërbëtorët e të keqes janë pak dhe të ligjsh. Ku nisi? Shkruan Frokçupi në artikullin e tij që botohet në faqet e gazetës Fjala. Vizita. Tirana bëhet gati për vizitën e David Cameron. Taksa të larta. Opozita dërgon në kushtetuese profesionet e lira. Në brendësitë gazetës Fjala sot është suplementi ekonomi. Nga Bernard Marr botohet shkrimi llojet e inteligjencës artificiale gjeneruese që po transformojnë botën tonë. Nga Nena Newberry Forbes, çfarë është e gabuar me zhvillimin e leadershipit? 5 mënyra për ta rregulluar atë, janë titujt në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, anketa, 8 në 10 shqiptar besojnë se korrupsioni, gjykata dhe institucionet mbajnë peng vendin. Anketa vjetore Besimi në qeverisje 2023, zhvilluar nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim në të 61 bashkitë e vendit, zbuloi se 81.5% të anketuarve e vlerësojnë korrupsionin shumë të përhapur. Mbi 67.6% thonë se nuk ndjehen të sigurt. 71% nuk besojnë te parlamenti, 67% nuk besojnë te gjykatat dhe prokuroria dhe 65% nuk kanë besim tek pushteti qendror dhe lokal. Struktura e posaçme antikorrupsion me besuara me 60.3%. Mbi 38.3% e të rinjve duan të largohen dhe mbi 90.7% mendojnë se të dhënat personale nuk janë të sigurta. Dosje, ushtria shlirimtare e Kosovës, një ëndër që u realizua me plot sakrifica. Rëfen Nazmi Çela, ju tregoj Hysni Lilën, kontributin e ti në përgatitjen e kuadrave të UÇK-s dhe personi që i dha për herë të parë armën në dorë, herojt legendar Adem Jashari. Urdhri i vjeshtës 1991 për krijimin e qendrës së trajnimit në Surrel, instruktorës si pas profileve dhe herojnë që shkruan me gjak historinë e çlirimit dhe pavarësisë së Kosovës. Një opinion nga Ledio Bravo titullohet Strategjia e Këshillit të Lartë Gjyqësor për dosje Kapic, një dështim. Nga profesor Arben Cici, marrëdhëniet shqiptaro-italiane një shekull më parë. Kryeministri Rama, hapja rrugës së re do brum blinisht në kufirin Kosovë-Shqipëri, angazhimi dy qeverive që na sjell më afër. Ndryshon renditja, kuvendi skualifikon 6 kandidat për këshillin e lartë gjyqësor dhe këshillin e lartë të prokurorisë. Ja emrat që përfitojnë për dy institucionet e drejtësisë. Këshilli i lartë i prokurorisë pa drejtues. Kolegji posaçëm i apelimit që nuk ju nënshtrua vetë vettingut, shkarkon Alfred Ballën për të njëjtin motiv. Votimi që e bëri kok turku. Speciale, Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit të Amerikës, 51 vjet nga revolta e Spaçit, pajtim dhe paqe midis shqiptarve, është koha për të distancuar zyrtarisht nga komunizmi.
Lek Mirakaj, gjurmët e forta historike të revoltës së Qafbarit. Baki Zyla, 80 vjet nga rënja dëshmore e Koran Bejto, Qerenistit. Shushunjët e mikrokredive. Guvernatori Seko lan duart në Komisionin Hetimor për mashtrimin e qytetarve nga mikrokredit dhe final. Nuk kam informacion. Jeton Muçollari, dikur shqiptarët pengi fajdeve, sot i kredive. Mjeku në familje, tre simptomat e alergjive të kohës dhe çfarë duhet të bëjnë diabetikët për të mos kaluar në verbim. Shfaqja e variçeve, jam mjekimi, dieta ushqimore dhe 12 këshillat për t'i hequr. Mozaik dhe aktualitet është rubrika që veçon titujt Hyqmet Zane, të shkruash për luftën antifashiste nacional shërbimtare, detyrim, për çamërin, obligim. Tani Partia Demokratike, tani po na pushtojnë gjermanët, Kumbaro bën lëmsh shifrat e vizitorve. Qelet kinemaja verore, Ardit Bido, do shfaqen filma për epopen e luftës antifashiste nacional shërbimtare. Kinemaja verore qelet nga drejtoria përgjithshme e arkivave. Bestik Dervishi, edukim për mbrojtjen e të dhënave personale në shkolla. Suleiman Mema, finalja e Final Four Partizani Egnatia, nis nga tifozeria. Trenjeri Memushi, padrejtësia që la flamurtarin jashtë superiores, janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e parë tituj Gjyqi i non gratas, parashikimi britanik për Berishën. Çfarë i ka thënë dje gazetarit e njohur shqiptar përfaqësuesja e qeverisë angleze në procesin që ka hapur në Londër ish kryeministri i sankcionuar për korrupsion. Me kë është konsultuar për paramarrjes së vendimit sekretaria e shtetit? Sa e mundur është sipas britanikëve që Partia Demokratike e Berishës të arrijë një rezultat në zgjedhjet e ardhshme? Pse ja përmendin moshën 77 vjeçare? Denoncimi i pazakont. Dy gazetar, një burr dhe një grua, marrin deri në 100.000 euro për t'u shërbyer bandave, një pikë pyetje në një pikë çuditse në këtë titull në faqen e parë të gazetës Dita. Analisti, kokat më të mëdha kanë ikur dhe kanë akoma një histori të dytë, që kokat më të mëdha të pesëdhjeçës në kërkim për të arrestuar janë deputet. Pse u quajt Metamorfoza 3? Familja Hoxha nuk mëftoj kur as në dasma, bisedat e mija me Enverin dhe Nexhmien, rëfimi mjeku të njohur që nuk jeton më, raportet që familjet e blokut mbanin me personelin e punësuar dhe me drejtuesit e vendit. Sulmet nga balkoni, ku i fle lepur i Saliut që sulmon Tedi Malavecin? Pse po sulmohet prej ditësh nga Berisha kreu i dhomës së përmbaruesve? Një i vdekur, një i plagosur, ngjarja e trisht në galeritë e Martaneshit. Vrasja në ish blok, të pathënat e dosjes Artan Santos. Për 15 vjet, largohet nga sistemi drejtësis kreu i këshillit të lartë të prokurorisë. Rubrika e shëndetit, këshillat për të përballuar të nxehtin. Duke skanuar barkodin e sotëm në numrin e sotëm të gazetës Dita në faqen e parë të saj, mund të ndiqni me video dhe audio, sot e shan dhe ofendon. Shihni çfarë thoshte Berisha për Dumanin në 2017-ën. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë tituj, ja fortuna e Britanisë së Madhe për politikën shqiptare. Në listën e zez bashkë me Berishën non grata edhe të tjerë politikanë, majtas dhe djathtas. Londra paralajmëron fund të hidhur për Partinë Demokratike me Saliu në krye në zgjedhjet e 2025-s. Pas deklaratës së Gabriel Escobar, non grata Argita Maltesi drejt kreu të rithemelimit, fiken shpresat e Xholit Gazmend Bardhi. Amerikanët zhdukin nga qarkullimi njeriun që votoi në Këshillin e Lartë të Prokurorisë kundër Altin Dumanit si drejtues i strukturës posaçme antikorrupsion. Alfred Balla përjashtohet nga sistemi për 15 vjet. Ja pra paskenat. Detajet përvoluese nga Sky and Crochat. Avokati i njohur paralajmëron bombën e madhe që do të plasë në kabinetin e qeverisë. I implikuar Edi Rama, krau i tij i djathtë dhe deputet. Struktura e posaçme antikorrupsion drejt arrestimit të një drejtori të lartë policie. I është sekuestruar telefoni. Ja bisedat e pasbardhura. Spartak Ngjela paralajmëron zhvillime të bujshme. Sali Berisha drejt burgut. Ja sa vite do dënohet dhe pse po vonohet struktura e posaçme antikorrupsion.
po përgatiten të tjera arrestime VIP. Policia pranon inkriminimin, jashtë ju dekonspirua aksioni strukturës posaçme antikorupcion. Dy drejtues të lartë dhe nën të akuzuar u arratisën për para goditjes së madhe nga prokurorët special dhe agentët e byros kombëtare të hetimeve. Struktura e posaçme antikorupcion fundos Sali Berishën, qon provat materiale të takimeve të tij me gazetarin e Rajit dhe ish eurodeputetin gjerman të CDU-s që vërtetojnë se ka thyer masën e arrestit shtëpiak. Evi Kokalari sulmon Argita Berishën. Ti ke qenë qafa që drejton të kokën e korupcionit në atë parti. Nuk mund të trashëgosh Partinë Demokratike, nuk ke pastërtin për të bërë lidere e opozitës. Në rubrikën Komend dhe Analiz nga Gjon Bruqi vjen shkrimi Barbarët modern që shembën dhe po degenerojnë Shqiprin. Në këtë shkrim nërë të tjera thuhet. Ashtu si vetë shteti edhe krau i tij armatosur, një armat për mbi 16.000 policësh, ka degraduar gjerë në atë pikë sa midis 10 banditve të kërkuar për korrupsion dhe krime, 4 apo 5 janë nga radhët e policisë, përfshi dhe gradualet e saj. Edi Rama dhe kolegu i tij Berisha edin fort mirë, se nëse do të kishte një administrat qeveritare të pastër dhe një gjykatë të sakt dhe të drejtë, nuk do të kishte as korrupsion galopant dhe as krime të organizuara. Mirë po këto dy asete që e mbajnë në këmbë një shtet nuk janë as për Saliun dhe as për Ramën. Ata e kanë nisur karrierën e tyre me korrupsion dhe detyrimisht janë benjamin të krimit dhe të korrupsionit. Kësaj të keqe mund të japë zgjidhje vetëm populli. Herët avon kjo do të ndodhë dhe atëhere, pati thënë në një rast e në Verogja, do të lajën mire sape. Nga profesor dr. Gjatet Zekaj vjen shkrimi finale e Final Four e Gnatja Partizani duhet parë si feste madhe futbolistike. Takimi ditë e djelë, kur të gjithë janë pushim dhe ka nevoj për diçka argëtuese. Ora 20, kur freskia do zërvendin e temperaturave disi të larta këtë ditë. Lokacioni, komoditeti luksozi, arena kombëtare, si një teatr që duhet bëj bashkë të gjithë opinionin futbolldashës shqiptar në finalen përmbyllëse të sezonit kombëtar futbolistik. Nga Elmi Qazimi, bëtojë shkrimi Këpucët i bleva në kohën e Enverit. Që të mos shteroj ujë pastër, duhet të zgjohet shteti, posaçërisht qeveria, por edhe vetë populli shqiptar dhe çfarë do lloj komësie që po jeton këtu, duhet të ngrihet në këmbë për një shkollë publike sa më të fortë, të vërtetë dhe shkencore shqiptare. Nga Ekrem Spahiu, bëtë e shkrimi riorganizimi mbretërorve, domosdoshmëri historike. Shqipëria ndodhet në një situatë politike, ekonomike dhe sociale dukshëm shumë të rënduar. Pse? Sepse korrupsioni është kapilarizuar në të gjithë ngrejinën shtetërore. Në këto kushte, vendit i duhet një alternativë edhe politike, edhe vlerës që të shpëtojë nga një degradim dhe rënje mëtejshme. Kjo alternativë është rigjallërimi vlerave mbretërore dhe riorganizimi mbretërorve, shkruan Ekrem Spahiu në faqet e gazetës Sot. Në rubrikën Rajon dhe Botë të kësaj gazete, veçojnë tituj të Vučić dhe ekipi luftës zbarkojnë në New York. Serbia i tregon dhëmbët Malit të Zi dhe Greqisë. Pse vendimi për Srebrenicën do të ndryshojë ekuilibrat në rajon? Ja vendet që pritet të votojnë për miratimin e rezolutës. Dalin teori të reja konspirative për vdekjen e Ebrahim Raisit, nga komploti lirit suprem të kakmarja rivalve dhe si Ali Khamenei mund të ketë organizuar aksidentin e përsosur. Netanyahu do të përfundojë si Putini. Gjykata e Hagës nuk do të rrihiqet nga vendimi. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë fuqi të ndalojnë vendimin katastrofik. Ja çfarë pret liderin e Izraelit në javët e ardhshme. Rusia provokon sërish NATO-n. Nis stërvitja bërthamore në kufi me Ukrainën. Alarmohen shtetet europiane. Ja çfarë fshihet pas lëvizjes së Moskës, shkruhet në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare sjell titujt Kameron sot në Tiranë. Ndalojmë kontrabandistët e emigrantëve. Sekretari jashtëm britanik do takohet me Begajn, Ramën dhe Hasanin. Gazeta The Sun, Rishi Sunak do t'i japë agjencisë kombëtare të krimit 25 milion pound shtesë për të arrestuar trafikantët e paligjshëm. Zëri i Amerikës, anketa, 81% e shqiptarëve e vlerësojnë të përhapur korrupsionin e madh. Sondazhi i besimit në qeverisje. Institucionet më pak të besuara në Shqipëri gjatë 2023-shit janë partitë politike dhe parlamenti.
Drejtësia, struktura e posaçme antikorrupsion, Berisha shkeli masën e arrestit kur futi në shtëpi Raj 3 dhe ish eurodeputetin. Komisioni shkarkon kryetarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla. Ina Rama i hiqet 15 vite mundësia për të kandiduar në drejtësi. Nga Baton Agjiu botohet opinioni ditës me titull Si mund të kërkoj dikush më shumë. Duke u ndalur në problemet e Kosovës, Baton Agjiu nënvizon: Izolimi i Kosovës nuk është në interesin më të mirë të Kosovës. Me shkrim zyrtar të lartë amerikan, presidenti francez, kancelaria gjermane dhe kryeministri italian kanë garantuar se nuk duan një Kosovë jo funksionale dhe se asociacioni i propozuar nga Quint nuk është as pak e krahasueshëm me Republikën Srpska. Si mund të kërkoj dikush më shumë? Ngre pikpyetjen dhe jep shpjegime në shkrimin e ti Baton Agjiu në faqet e gazetës shqiptare. Nga e krem në Spahiu, shkrimi riorganizimi mbretërorve, domosdoshmëri historike. Mbretërorve nuk u lejohet të jenë indiferent për ballë realitetit të rënd politik, ekonomik dhe social të Shqipërisë. Prandaj dhe riorganizimi mbretërorve është domosdoshmëri për të dhënë kontributin e tyre për ndryshimin e këtij realiteti në Shqipëri. Reagimi ndaj këtij realiteti me ndërgjegjësi, me organizim dhe me veprim politik është domosdoshmëri historike, shuan e krem Spahiu në shkrimin që botohet në disa prej të përditshmeve të sotme. Said Frashëri dhe Kongresi i Lushnjës është titulli i një shkrimi nga Artur Ajazi, Historia Frashëlliut që u nis me 40 burra nga Dangëllia ruajti Kongresin. Atëj në faqen e parë të gazetës shqiptare vijojnë titujt e tjerë. Revanshi, dyshime për dekonspirimin e operacionit të SPAK. Policia e shtetit, 13 persona u larguan jashtë vendit para aksionit. Ankesa në gjykatë kushtetuese, taksimi profesioneve të lira, tabaku, bizneset po mbyllen dhe po largohen nga Shqipëria. Ishtë të përndjekurit, lista e re me emrat e 15.000 përfituesve është diçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Vllaznia fërkon duart, Alivoda do shitet në Çeki. Ekskluzive, Shkodranët marrin ofertë zyrtare nga Slavia e Pragës për mes fushorin. Bisedimet avancuara, klubi Kuqe Blu do 400.000 euro për kartonin. Bindësuka, momenti partizanit, mbrojmë titullin. Sulmuesi nga Kongo, e mundi me gnatjen, jemi ekipi më në formë. Rapaj në falenderova për asistin, por kjo është detyra e ti. Një opinion nga Besnik Dizdari mban titullin Përse Vllaznia ka 23 vjet që nuk është kampione e Shqipërisë. Starova Show, Elbasani feston ngjitjen, bashkon Demin dhe Demrozin para finales. Tirana, Fagu, pres një takim të fundit, trenjeri që mbylli sezonin, flas me drejtuesit dhe vendosim nëse qëndroj ose jo. Seferi gjen golin e 12, Silvinho merr pasaportë shqiptare nga Lushnja. Liga e Europës, sot në orën 21, Gjimshiti si kapiten, Atalanta sfidon Leverkusen. Legjenda gjermane, Kroos tërhiqet pas Europianit, ja prapaskenat. Rëfimi kapitenit Lautaro, Aslani talent, është e ardhmja e Interit. Talenti turk, Yildiz thyen rekordin e Juves, dua numrin 10. Euro 2024, lista, Anglia le jashtë Rashfordin dhe Hendersonin, janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 052 50 2200 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Ju nënvizoj që përsëri ata që marrin me numrat Vodafone do ta kenë të vështirë që të komunikojnë me këtë numër telefoni, të cilin ne presim nga dita në ditë që ta ndrojmë në mënyrë që të funksionojë normalisht për të gjithë ata që marrin si nga Vodafone, si nga Uani apo kompanitë të tjera kablore e me radhë. Megjithatë, fillojmë bisedat tona, por më përpara unë do të thoja regjin të transmetonte një blok informacioni të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.